Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi në selin e partisë në Tetov priti në takim delegacionin e lartë të Ministrisë së Punëve të Jashtme të Suedisë, u thequr nga Torbjörn Solström, shef i zyrës për çështje politike pranë Ministrisë së Punëve të Jashtme të Suedisë, i shoqëruar nga këshilltari i tij Jamal Al-Assad dhe Lina Bunis e ngarkuar me punë në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Suedisë për çështjet të Bashkimit Evropian, si dhe ambasadori i Suedisë në vend Matt Stefanson. Në takim është biseduar për çështjet aktuale politike dhe zgjedhjet e fundit në vend, ku kryetari Thaçi ka paraqitur faktet e pamohueshme që tregojnë hapur para manipulimin e procesit zgjedhor dhe shkeljen e normave demokratike në mbi 45% të vendvotimeve ku votojnë shqiptarët nga ana e partisë qeveritare BDI. Në këto vendvotime rezultat PDSH-BDI është PDSH 3-4000 vota, kurse BDI 5-60000 vota, si dhe për instrumentet që janë përdorur në shumicën e vendvotimeve, siç janë trembja, kërcënimi, shantazhi e tjerë, thuhet në komunikatën nga kabineti i Thaçit. Në takim është diskutuar edhe rreth zhvillimit rajonal, zhbllokimin e procesit integrues të vendit, si dhe tema të tjera me interes. Thaçi ka theksuar se çështja e cila të gjithëve na shqetëson është mungesa e perspektivës euroatlantike dhe ka vlerësuar se vetëm me një vullnet të mirë kjo çështje mund të deblokohet. Kryeu i PDSH-s madje gjatë bisedës ka ripërsëritur qëndrimin se partia e tij do të vazhdojë të mbajë qasje konstruktive në veprimin e saj politik dhe do të jetë pjesë e një procesi demokratik.